Sot do të përgatisim omlet me kërpudha. Ose vezë rau dhe kërpudha. Kemi prerë 2 kërpudha në kubik edhe kemi 2 kokra vezë, ndërkohë që kemi vendosur një tigan me pak vaj ulliri të ngrohet. Kemi dhe kërpudha të qëruara dhe të prera. Tani do të rajmë 2 kokra vezë. Sa të ngrohet pak tigani, do të shtojmë edhe kërpudhat. Ja t'i shtojmë këtu pak sa t'ka urdisa në letë. Jetim pak kryp. Kemi marrë 2 kërpudha mesatare dhe pasi kemi hiq pak atë fletën e sipër me të kërpudhave sa të skuqim pak sa të bëhen të buta. Vezëve të rraura mund t'i shtoni edhe pak piper të zi si pas shijeve edhe erëta të ndryshme për shumë që mund të preferoni rigon ose piper. Nuk e di se si shumica për njerëzve e preferojnë, por në këtë rast, kjo është mënyra jonë. Për mendim apo sugjerimet e tjera, mund ta lini komentin tuaj më poshtë. Për një mëngjes të vonë të tillë, dhe të shpejtë, kjo është një zgjidhje shumë e mirë edhe shumë e shëndetshme. Në vend të kërpudhave, nëse nuk ju gjenden, mund të shtoni spinaqin për shembull. Është një mënyrë. Speca të kuq, speca jeshil, një mënyrë tjetër. Ka në mënyra të ndryshme si ti përgatisni. Në këtë moment mund t'i heqim pak veç kërpudhat. Duke qenë se jemi lajm, do shikojmë pak. I largojmë pak nga zjarri kërpudha që të vim vezën e rrahur. Edhe si për pasaj do t'ja hedhim kërpudha. Vezën e rrahur. Jedhim pak vaj t'i gani. Pak farë një lupë vaj. Për një omletë të shëndetshme, e mirë është dhe shtoni pak kos ose pak qumësh. Në këtë rast do t'i shtoj pak kos. Një lug kos sepse jep shumë shije. Nuk ka nevojë për miell, thjesht e përzihen në këtë mënyrë. Edhe do ta ulim temperaturën në mesatare. Nëse kemi ke 6-ta, për shkakun do ta vim tek 3-shi në mënyrë që të mpikset dhe të mos ngjitet në tigan. Shtojmë edhe vezën. Në momentin që fillonin pikset vezat, do të shtojmë edhe kërpudhat. Me temperaturë të ullët, derisa të mpikset mirë. Për shije mund t'i shtoni majdanoz, koper, qip të njom, pak djath nëse doni, por kjo është një mënyrë përgatitje, ka mënyrat e tjera. Lini dhe ju një koment ose një sugjerim që mund t'keni apo që përdorin vetë në mëngjeset tuaja. Gjithmonë të kemi kujdes, do t'largojmë anët drejt qëndrës. Shto në këtë mënyrë, derisa të mpikset mirë veza.
Ja, kështu. Jemi live edhe do vënohet pak. Në kohë reale do përgatitet një omlet e shëndetshme me korpudha. Duke qenë se është mëngjes, do evitojmë pak qepën e njom, sepse kjo shkon shumë dhe me bishat e qepës njom, por për aromën e këndshme të qepës, do ta evitojmë. Do t'i shtojmë erëzat e tjera. Piperin, rigonin, ose majdanosin, këtë keni për kollajin e guzhi. Edhe pak rigoni shkon. Se cila nga këto erëza përdore si pas preferencave. Ose farërat të ndryshme, për shumë fara chia, apo fara susami. Farërat të janë shumë të mira, duke qenë se janë burim fibrash dhe proteinash, përdoren gjithmonë në kuzhinë farërat. Susami, ja, u shkëput lehtë nga anët, në këtë mënyrë. Ose do ta palosni, ose do ta ktheni nga ana tjetër me kujdes. Omleta me kërpudha, me dy vezë, i kemi rarur dy kokra vezë, kemi dy kërpudha mesatare. Tek vezët që rrajmë, shtojmë pak kos ose pak qumër, sipas preferencave. Unë i hedh kos. Më pëlqen më shumë e kos. Mund t'i shtoni ose qumër, por nuk i përdor, nuk i hedh fare miell, asnjë lugë. Se ka raste që omletës mund t'i hidhni edhe nga një çik miell për ta trashur. Por kjo në këtë rast nuk ka nevojë, bëhet shumë e mirë. Mjafton të keni një tigan që nuk ju ngjit me temperaturë mesatare, do pak durim sepse është me temperaturë të ulët, që të mos ngjisi veza, shkëputet lehtë, duket që shkëputet lehtë nga tigani. Për ata që ndodhen në shtëpi, mund t'ia lejojnë vetes një mëngjes të vonë. Për të tjerët që janë në punë, duhet ta përgatisin që në darkë ose të zgjohen herë në mëngjes. Ose e presim kështu në dy pjesë dhe e kthejmë lehtë, ose e kthejmë thjesht e palosim këtu ku është në dhënë. Në këtë mënyrë, për shembull. Ose e kthejmë direkt. Ose kështu, duke kthyer ose duke e palosur thjesht në këtë mënyrë. Kjo është mënyra më e mirë me palosje, sepse rri edhe e but nga brënda. Ndërsa kur skuqet kështu nga të dy anët, bëhet më e thatë. Thjesht do ta servirin tani në pjatë, me pak bukë thekre ose bukë integrale për më tepër shëndet, dhe do ishte shumë mirë. Ja dhe omleta, ose veze rraur me kërpudha ndrysh, në këtë mënyrë është gati. Me pak bukë ose me një gotë kosë, do të shkon të shumë. Ja dhe feta bukës tu, edhe kemi gati një mëngjes të shëndetshëm.